Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Sonte do të flasim për sigurinë në punë, zbatimin e ligjit për sigurinë dhe shëndetin në punë, problemet të punëtorëve dhe çështje të tjera. Të ftuar në studio kemi Qerkin Dugollin, zëvendës ministër i punës dhe mirëqenies sociale dhe deputeti njerësh antarin e Komisionit për Shëndetësi, Punë dhe Mirëqenie Sociale, zotëriu Naser Rugova. Të nderuar, mirë se keni ardhur. Zotëri Dukolli, po filloj me ju, pasi që jeni edhe kryesuesi i Këshillit Nacional për Siguri dhe Shëndet në Punë. Çfarë është duke bërë Këshilli? Realisht tema e sigurisë dhe shëndetit në punë është një temë që do duhet në preokupojë të gjithë neve, gjithë shoqërinë e vendit, gjithë mekanizmat, qofshin ata ekzekutiv, po mekanizmat e këshillëdhënës. Pra është një temë për cilën gjithë ne duhet të angazhohemi në mënyrë që punëtorëve tanë të ofrojmë ambiente sa më të sigurt në punë dhe sigurt të shëndetshme në ambientet e vendit të punës. Kjo është temë në kodët saj, qeveria ka bërë mirë që ka krijuar edhe Këshillin për siguri dhe shëndet në punë. Këshilli për siguri dhe shëndet në punë realisht ka fillu të merë formën e funksionalizimit të vetë. Një këshilli i krijuar në 2016, po tek tani kemi marrë formën e funksionalizimit. Realisht me të parë situatën e parë ne kemi bërë një analizë gjendjes se çfarë është. Dihet që gjendja nuk është e mirë sa i përket sigurisë dhe shëndetit në punë, sepse këto vitet e fundit kemi parë edhe lëndime të rënda, po kemi parë edhe vdekje që kanë përfunduar me fatalitet në vendet e tyre të punës, pavarësisht se në cilin sektor ka ndodhur ato. Realisht ne kemi marrë angazhimin dhe jemi duke punuar në këtë drejtim. Kemi krijuar një plan pune 2 vjeçar, kemi vizituar 2 institutet e punës që i ka momentalisht Republika e Kosovës, Institutin e Mjekësisë punës në Biliq dhe Qendrën Kombëtare të Mjekësisë punës në Gjakov, e kemi pa asetet e tyre, kemi pa personelin e tyre. Besoj që janë 2 institute të cilat duhet vlerësuar dhe të cilat duhet inkurajuar për të kryer realisht punën e tyre. Zotëri Dukolli, duhet ta kaloj fjalën te zotëri Rugova. Zotëri Rugova, çfarë jeni duke bërë si komision? Komisioni Parlamentar për Shëndetësi, Punë dhe Mirëqenie Sociale, roli i kushtetues dhe ligjor i komisionit tonë është monitorimi i 2 ministrive gjergjëse, Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Realisht ne e bëjmë monitorimin dhe vlerësojmë, në fund dhëmë rekomandimet të nevojshme dhe në raste specifike dhe organizojmë debate parlamentare për temetat, vakumin legjislativ, nevojën e plotësim ndryshimit ligjeve. Nga veprimtaria jonë e punës, pothuajse 9 mujore si Komision Parlamentar i Legjislaturës 6, thjesht në disa mbledhje të komisionit kemi pas të ftuar ministrin e punës dhe mirëqenies sociale dhe kemi biseduar për gamën e gjerë. Në veçanti kemi pasur temë konkrete, sigurinë në punë, ligjin për inspektoriatin e punës, se si ta mbështesim në aspektin financiar, logjistik dhe legjislativ ministrinë që vërtet në Kosovë si vend i ri në tranzicion me mungesat e shumta, po edhe të përvojave konform trendeve që janë në vendet e Bashkimit Evropian ku metojmë edhe ne si vend jemi atje. Vërtet ka shumë vakume, ka shumë probleme. Ne tani jemi në fazë sipër dhe i kem pasur në komisionin, në mbledhjen e parafundit komisionit, edhe përfaqësues të Institutit Mjekësisë Punës në Biliq, një institucion kredibil me një përvojë shumë vjeçare dhe unë dua të besoj që në këto koncepte të gjithë deputetët e komisionit, pa marrë parasysh pozit opozit, jemi të interesuar që ta fuqizojmë e në veçanti dikasteret caktuara të ministrisë, po edhe t'i dalim në mbështetje edhe publikisht po them Komisionit Nacional për Siguri dhe Shëndet në punë që vërtet të raste tragjike që i përmeni edhe Zotit Dukolli mos të ndodhin në punishtet në Kosovë, në vendin e punës dhe të kryojmë një ambient normal në punë. Faleminderit, Zotri Dukolli, cilat janë sektoret më të rrezikuar ku po humbet edhe jeta e njerëzve, punëtorëve? Po realisht çdo sektor i ka specifikat e veta. Mirë, po në bazë të asaj çfarë po shihet dhe në bazë praktikave që kanë ndodhur dhe një analizë fani që është bë, realisht ndërtimtaria për momentin mbetet të sektori më i rrezikuar, sepse kur po flasim realisht ne kemi dikon mbi 40 lëndime vetëm për këtë 5 mujor. Edhe pse statistikat nuk janë fort mira, po flasin që ka një pozitivitet, një avancim sa i përket sigurisë shëndetit punë dhe kemi 6 raste me fatalitet, ku 4 prej tyre nga sektori i ndërtimtarisë dhe 2 tjera në sektorin energjetikës. Po megjithatë, ne vlerësojmë shumë punën e Komisionit për Shëndetësi në kuadër dhe mirëqenie sociale në kuadër të Parlamentit të Kosovës, sepse realisht angazhimi i tyre ka bërë që gjithë mekanizmat tjerë, përcjell qeveritar, realisht
të angazhohen dhe të marrin angazhimin e tyre në plotësimin e implementimit ligjeve. Neve edhe në këtë rast, edhe pse si këshill na kemi më tepër roli jonë është rekomandues, propozues edhe në hartin politika, po dhe inkuraju mekanizmat inspektues, po edhe si ministri realisht kemi marrë angazhime që të fuqizohet inspektorati i punës. Bilen kohën kur po flas me deputeti e den fort mirë se dikon para 2 javë ka shku projekt ligji i ri për inspektoratin dhe shumë shpejt pritet që të kalojë në të procedohet në kuvend dhe do ta kemi një projekt ligj të ri për inspektoratin e punës. Gjithsesi kemi avancuar në këtë drejtim duke rekomanduar Ministrisë Shëndetësisë si këshill, sepse vendi ka mungesë të regjistrit të asaj që quhet smundje profesionale. Deputeti i nderuar vjen nga fusha akademike e mjekësisë dhe din që është një diçka që i ka mungu Kosovës dhe kjo pjesë duhet të mbuluohet. Dhe kemi informacione të mira nga Ministria e Shëndetësisë sepse tani më është krijuar grupi i punës, një grup profesional, të cilët shumë shpejt do të hartojnë një regjistër profesional i cili do të vuhet në funksion plot dhe do të ndihmojë në atë që quhet mbrojtja e shëndetit të punësorëve në vendet e tyre të punës. Përtej saj si këshill, realisht ne kemi marrë angazhim në kohë të zbatimit të planit që kemi kemi vizita në përpunishte. Ne kemi parapon plan që të bëjmë vizita në përpunishte në industri të caktuar, jo vetëm në sektorin dentarisë, por në sektor tjerë kemi realizuar vizita në institucione private dhe institucione publike. Kur po flasmi, vetëm gjatë qershorit si këshill kemi vizituar Sharsemin, industri prodhuese. Me cilë jemi të knoqën me sigurinë dhe standardet e sigurisë dhe shëndetit punë. Gjithsesi kemi vizituar institucionin e shëndetit publik, domosht SSK-n, klinikat për neve që kanë qenë pak më të rrezikuara. Zotëri Rugova, sa po ka buxhet mjaftueshëm që të zbatohet ligje, ku e dim që ligjet kemi letër mjaft mira, por në zbatim jemi larg? Në fakt në Kosovë ka ligje të mira, por ka probleme në zbatimin apo realizimin në praktikë të tyre. Dhe rasti tani plotësim ndryshimit të ligjit për inspektoriatin e punës që ka qenë temë disa debateve tona si komision, po e kem ngritur këtë çështje dhe i kem bërë edhe pyetje parlamentare ministrit të dikasterit kompetent, ministrit punës dhe mirëqenies sociale, ka mungesa edhe të buxhetit, sepse inspektoriati i punës me këtë numër të inspektorëve është e pamundun që të kontrolloj një treg dvrazht, nëse mund të shprehem kështu, të punës, sektorin e ndërtimtarisë, në veçanti po edhe sektorët e tjerë ku kemi pas lëndime serioze në punë. Prandaj, duhet besoj fuqishëm që me plotësim ndryshimin e ligjit të ri, sepse secili ligj që vjen në Kuvendin e Kosovës se ka deklaratën financiare, a ka implikime buxhetore dhe jemi dakorduar si komision që të bëjmë çmos, të bëjmë presionin ton si të zgjedhur popullit që vërtet ky ligj të ketë numër të nevojshëm, mbase jo të mjaftueshëm, por të nevojshëm, optimal të inspektorëve të punës dhe këta njerëz, këto institucione të mbështesim me buxhet të mjaftueshëm që ta kryjmë punën. Pastaj, kur i mbështesim me buxhet, ju krijojmë kornizë normale ligjore dhe mjedis për ta kryer punën e tyre, atëherë mund të kërkojmë edhe llogaridhënie më të madhe. Edhe nga komisioni, edhe nga Këshilli Nacional për Siguri dhe Shëndet në Punë, rekomandimet e juaja zotit Dugolli definitivisht janë jashtëzakonisht nevojshme edhe për ne si komision, sepse këto rekomandime dhe një koordinim ndërinstitucional, sepse Ministria e Punës, Komisioni Nacional për Siguri dhe Shëndet Punë, Ministria e Shëndetësisë, 2 institutet e punës, duhet të thonë fjalën e vetë që vërtet punëtori në Kosovë, në cilin do sektor qoftë të ndihet i sigurt që ta kryejë punën. Zotëri Dukolli, si ministri, çfarë do të bëni konkretisht që mos kemi vetëm premtime, vetëm fjalë, por kur do të institucionalizohen këto gjëra? Realisht angazhimit i kemi marrë. Përtej asaj që inspektorati po realizon punën e vet, edhe pse çu tha deputeti me mungesë kapacitetesh, po megjithatë ne kemi adresuar dhe tash kur jemi në kohën kur ne i dërgojmë kërkesa buxhetore, realisht kemi parapodhur rritjen e numrit të inspektorëve se përtej saj është kemi edhe kërkesë nga Komisioni Evropian, domethënë edhe nga raporti i progresit, është kërkesë raportit progresit dhe unë inkurajoj qeverinë që këtu të jetë pagesht të reflektojë pozitivisht. Po gjithsesi që ne presim që kjo do të ecë përpara. Përtej punës që bën Ministria ka edhe pjesën e kampanjës edukuese sa i përket edukimit në siguri dhe shëndet në punë. Domethënë muaj prill
gjithmonë është muaj që ne bojmë kampanja vedisuse në përpunisht të ndryshme përmes medjave edhe televizioni publik realisht e ka emetu spotin vazhdimisht që e kemi dërguar si ministri sa i përket asaj që quhet siguria e shëndetit punë, domthonë mbi të gjitha. Dhe kjo besoj që po arrin në efektet e saktuara. Përtej saj, unë përmendoj që edhe kompanitë, në këtë rast, domthonë gjithë punëdhënësit kanë filluar realisht ta marrin vetën këtë drejtim, të krijojnë ekspertët e vetë brenda kompanive, sepse kanë obligim ligjor. Çdo kompani që ka mbi 50 punësuar ta ketë ekspertë për siguri. Zotëri Dukolli, bashkarisht a do të kërkoni që kompanitë ndërmarrjet firma qoftë private qoftë publike të merren më seriozisht me sigurinë e punëtorëve? Janë të obliguara që të respektojnë të gjitha normat ligjore që i obligojnë ata edhe punëdhënësit edhe punëmarrësit. Dhe inspektorët mos shumë pen këtë drejtim. Realisht gjithë kompanitë, po dhe gjithë punëtorët, po dhe punëdhënësit janë të obliguar që të krijojnë ambient sigurt për vendet e punës, nga se edhe punëdhënësi, po dhe punëtori është pjesë e asaj që quhet siguria e shëndetit. Zotëri Dukolli dhe zotëri Rugova, faleminderit që ishit pjesë e emisionit 10 minuta. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.